është që kësaj radhe janë përdorur raketa disi jo konvencionale nga ato që njohim, po balistike, që do të thotë raketa kur niset bën disa shpërthime në ajër përpara se të bjerë në gjendje të lirë dhe të godas. Mm-hmm. Kjo i ka gjetur diku të papërgatitur sistemin e mbrojtjes shumë të mirë ajrore që ka Izraeli dhe ka pasur dëme. Dëmet kanë qenë më së shumti në baza ushtarake, në avion që i kanë pasur të vendosur aty në për këto bazat ushtarake dhe jo në shumë civil. Pra nuk kemi humbje jete civilish. Mm-hmm. Aq sa është raportuar fillimisht sepse është problem edhe propaganda. Edhe dezinformacioni, sa dhe është luftë hibride që i bëm dëm kaq e tjerë e tjerë. Ende Ministria e Mbrojtjes Izraelit nuk ka dhënë një shifër të saktë. Pra kush janë dëmet, sa janë njerëz dhe sa janë materiale qoftë ushtarake që ata nuk i bëjnë ndonjëherë të ditur, por në ato civile. Është një situatë alerte sepse pritet një sulm me raketa i Izraelit në drejtim të Iranit, shumë i shpejt. Këshilli i luftës është mbledhur për ta vendosur të datën jo nuk thuhet, por për të vendosur çfarë forme sulmi do të jetë, sepse është diskutuar dhe ka një alternativë që çfarë mund të bëjmë në nivel toksor, sepse Izraeli ka pasur një gjë, një strategji gjatë gjithë këtyre viteve, hap shumë fronte lufte me njëherë. Pra ka një potencial të jashtëzakonshëm ushtarak dhe duhet dim diçka. Në gjithë të luftë Izraeli është i fituar për një arsye, është fuqi atomike. Karmusha, ka pasur në shtyp së paku të dhëna që Izraeli thot, ne kemi bllokuar mbi 80% të raketave, ndërkohë që Irani thot, ne e kemi te kaluar me 80% goditjen. Midis këtyre dy informacioneve, çfarë ndan ti në realitetin dhe në propagandë? Nga një që unë sistemin e mbrojtjes Izraelit, nuk mund tjetë kjo shifër. Është e përmbysur, pra, është shifra që thot Izraeli. Pse? Se ta ka një algoritm shumë të lartë. Nëse ti hedh 100 raketa, vetëm 2 ose 3 prej tyre mund të bien në tokë. Të tjerat azisohen ajër nga sistemi DOM që kanë ata që i kanë shumë të sofistikuar. Jashtëzakonisht është ajo mburoja çelikt që i thon. Por në rastin konkret, sa kanë hedhur? Sa kanë hedhur se pamjet janë 10 raketa që bien? 180 kanë hedhur. Dhe sa dihet që kanë rënë? Nuk ka një shifër të saktë, sepse kanë qenë të shpërndara në disa pjesë, në disa territore ku janë të dislokuar forca ushtarake dhe baza njëkohësisht. Po ajo që mund të thuhet është që algoritmi është rritur, pra nga 100 në 2, mund të jetë rritur në 10, mbasi edhe në 20, për shkak të ndryshimit të formës dhe përmbajtjes së raketës, që është jo konvencionale, balistike dhe bënde shpërtimet në ajër, që të orientojnë deri diku këtë mbrojën e çelik. Mm-hmm. Lidhemi sërish me Artur Biben, besoj e kam tani dhe më dëgjon mirë. Artur, më dëgjon? Po, do të vjen. Si vion jeta atje? Një popull i mësuar me luftën, do me thëmë, por... Është një popull i mësuar me luftën, në çdo moment, në këtë moment që unë dëpërë telefon, dëpërë pikërisht sepse diçka po ndodhë në teritor, dhe prandaj unë dëpërë telefonia pikërisht për të blokuar dhe për të çorientuar nga GPS-et ose nga sistemet e orientimit raketat që mund të vinë nga territoret të tjera. Kryesisht sot kanë ardhur nga zona e Beirutit, nga zona e Libanit zakonisht, dje erdhën nga Irani, po dhe ato nga u nisën në total 600 raketa Grida ose dron ose mjetet të tjera shpërthyese, nga të cilat vetëm 180 mund të kalonin në territorin e Izraelit dhe asnjëra absolutisht. Ne shkuam për një autopsi vetë personalisht që isha sot gjithë ditën në gjithë zonat ku kanë raketat. Nuk ka pasur asnjë dëm në njerëz, madje edhe në bazat ushtarake të cilat u propagandua se kishin rënë, nuk kishin rënë raketa, kishin rënë shumë pranë, por jo brenda. Pra rezultati të gjitha sulmeve me raketa nga Irani ishte zero. Pati një person të vdekur, ishte një person i cili ishte një emigrant i ardhur nga zona e Gazës, ishte strehuar në jug në Nablus, në mos e kam gabim, dhe aty i ra pjesa e mbetur e raketës mbi kokë dhe vdiq në vend personi. Pra dëmet ishin, mund të quajmë zero. Kishin edhe në një shkollë, për fat të mirë nuk ishte nxënës në atë moment shkolla, kështu që çdo gjë shkoi normalisht. Efikasiteti i këtij sulmi ishte, unë mund ta quaj zero, të gjithë të gjithë thotë ushtria izraelite, përveç efektit psikologjik që pati në botën arabe, që të paktën u justifikuan duke thënë që ja ne mund të sulmojmë, nuk e kemi frikë Izraelit, nuk mendoj se pati ndonjë rezultat tjetër. Ndërkohë, nga momentet e para që ke qenë në Izrael, çfarë ndjen ti të ndryshme në rrugët e Izraelit? Nuk ka rëndësi në cilin qytet.
Nuk mund të gjohën sërish, Arturi, besoj. Deri sa po shë. Mirë. Paparamo. Pra janë nisur, më falë, pra janë nisur rreth 600. Kanë rënë... Kanë hyrë në teritor rreth 200. Po. Dhe mund të kenë rënë, po, kjo ka diçka, sepse ne shikojmë dhe pamjet filmike. Në pamjet filmike, për shembull, një bazë ushtarake e rrethuar aty, bie nga 10 raketa. Pra, arim të kemi një shifër të parafërt, që mund të kenë rënë rreth 20, ajo raporti që ju thash shpari. Po më shumë nuk kanë rënë. Dhe masat merren që sa po raketa ngrihet, jo kur raketa është në qiell dhe hyn në territorin izraelit. Ky është avantazhi që edhe popullsia alarmohet shumë shpejt, edhe ushtria merr masat që të mos ketë dëme etj etj, dhe prandaj janë dëmet kaq të minimizuar. Po bravo. Karamuço thot nga pikpamja logjistike jemi afër një lufte të mirëfillt. Lufta ka ndodhur, por çështja është ke tek shpërndarja ose rrethat e tjerë që mund të prek. Jemi në zgrip të luftës, është e vërtetë kjo që thot Karamuço. Dhe ti e shikon kështu dhe politikisht? Dhe politikisht, sepse ka arritur konflikti në një pikë të tillë që gjithçka do varet don nga çfarë do vendos Washingtoni. Mm-hmm. Ka deklaruar të paktën dje që do reagoj në bashkëpunim dhe në koordinim me Izraelin. Por konflikti ka arritur në një pikë të tillë që ose duhet të zhduket shteti i Izraelit, i cili është krijuar dhe mbrohet nga fuqia më e madhe botës, ose duhet të shëmbet regjimi teokratik në Teheran. Për çfarë arsye? Për arsye ndonë sepse gjithë kjo vatër tensioni që është në lindjen e mesme, burimin e ka tek regjimi teokratik i ajatollahve. Don Izraeli në mënyrë pragmatike i ka normalizuar marrëdhëniet me të gjithë vendet fqinje arabe. Me Egjiptin, me Jordanin, me Arabin Saudite, një tjetër vend shumë i rëndësishëm, dhe është duket pak paradoksale, po bota arabe më shumë është në neutralitetin e vet, më shumë është me Izraelin sesa me Iranin. Sepse shkohet me atë parimin që armiku i armiku tim është aleati im. Ja. Dhe madje mbetet proverbiali ajo thënia e dikurshme e mbretit të mëparshëm saudit që drejtua amerikanëve prej janë i kokën gjarprit. Kështë fjallën për regjimin e Iranit, sepse aty është burimi ku financohet dhe nxiten të gjitha konfliktet. Nxit konfliktin dhe financon konfliktin me përmes Hamasit në ripin e Gazës. Në Jemen me Huthit. Mbështet totalisht një regjim si ai i Asadit. Hezbollahët në Liban, pra ku ka vatra konflikti në lindjen e mesme, janë të provokuara nga këta që to gazetat anglo-amerikane quen proxy të Iranit,